ka ndërtuar një sistem zgjedhor ku ai që është në pushtet përfiton, ka fituar 7 deputet më shumë se çka ka dhënë votuesit, dakor? E para, e dyta, ai bën listat e parlamentit. Bukur. Duke bërë listat, vendos aty këtë do qefi. Dhe kë mendon që do vëjë? Do vëjë njerëz që kanë idetë veta, do vëjë njerëz që i ka shërbëtor. Dhe çfarë ndodh? Del ngadalë varfron edhe partinë vet, varfron edhe shtetin dhe institucionet. Shumë mirë, bravo që. Pastaj Bravo. Un kuta gjë që këto parti kanë arritë në këtë derë xhera. Po jemi sepse kosto pa, kosto pa për njerëzit. Ke 500.000 njerëz që jetojnë me $1 në ditë. Jo, njerëzit duhet të mos i votojnë më këto partilla. Po çat bën njerëzit mos janë njësoj. Dita të atë pa atë votën. Po nuk votojnë njerëzit, nuk votojnë më njerëzit, nuk votojnë njerëzit. Pra është çështje krize kulturore. Në qoftë se njerëzit 56% ditën e zgjedhjeve në Shqipëri do votojnë zero veta, kjo është arritje e madhe për ne.